thank you. I appreciate it. How do you feel for like coming? Si ndjeni që vini në shtetin më të ri dhe që do të performoni këtu? Jam vërtet i emocionuar. Kam shikuar xhirimet e performancës së Busta Rhymes në Prishtinë. Gjithashtu kam shikuar edhe xhirimet e reperit Snoop Dogg dhe jam vërtet i emocionuar që jam këtu dhe do të performoj në Kosovë. E dini që ka mjaft adhurues të hip-hopit në Kosovë? Definitivisht po. Hip-hopi është internacional dhe është në trend në mbar botën. Dhe jam i gëzuar që jam pjesë e tij dhe ne gjithashtu kemi ardhur të bëjmë atë që bëjmë më së miri. Ne të njohim me këngën Hit X, por gjithashtu keni qenë edhe në Niko Qiri show televiziv Pimp My Ride. Po, ka mjaft gjëra në të cilat kam qenë involvuar si show televiziv dhe filma, por muzika është pasioni im dhe unë jam i kënaqur që jam i ftuar këtu për këtë arsye. E di që keni pasur turne të gjatë, jeni lodhur gjatë këtyre ditëve? No. You get tired of sitting at home. So this is your Jo, njeriu lodhet duke ndenjur ulur në shtëpi. Sa gjatë do të performoni në koncert? Do t'ja pa që energji sa dhe publiku më jep, ne do t'jemi për orë të tëra në sken. Kemi mjaft rap artist të rinj në Kosovë, cili është mesazhi juaj për ta? Mos i humbni asnjëherë ëndrat, gjithnjë ecni përpara dhe asnjëherë nuk i dihet pa e provuar. And you never know until you try, you know what I'm saying? Yeah. There it is. See you tomorrow night. Shihemi nesër mbrëmës. Shihemi.